Të gjithë një ojnë, moderatorin e njohur, Mustaf Mushaj. Për një kohë të gjatë, ishte pjesë e televizionit, një ndër gazetarët më të suksesshëm. Vajzat e ti, Anita dhe Lola, janë gjithmonë në qendër të vëmendjes dhe ke për faktin se janë bashkëshortët, Eramush dhe Daud Haradinaj. Për të suksesshme edhe në karierët e tyre. Djali edhe vajza e madhe nuk janë edhe ashtë të njohur për publikun, pra ndaj, sot e keni rastin të shenit të tri vajzat e moderatorit të dashur në një foto. Subscribe kanalin tim që të cilët e rejat e fundit nga showbiz-i vendor. Anita dhe Lola, krahas angazhimeve, kalojnë kohë edhe së bashku, e këtë po e bëjnë edhe pas ditën e djeshme. Ndërsa bashkë me to është edhe motra tjetër, Vjosa, cila është më pak e njohur për publikun. Spice Girls ka shkruar Lola në mbishkrimin e fotografisë, ndërsa to dukeshin për mrekulli